Sulmet kibernetike ndaj Shqipërisë mlodhën Komisionin e Sigurisë, zëvendës drejtori i Shërbimit Informativ Shtetëror, u thirr për të raportuar para deputetëve. Kërkesa e zyrtarit të Shish, Olian Kanushit, për ta zhvilluar mbledhjen pa praninë e kamerave, u kundërshtua nga opozita, por u mbështet nga majoranca. Një pjesë e mbledhjes së këtij komisioni duhet të jetë i hapur për të dhënë mesazhin e duhur gjithë bashkë me institucionet. Ne nuk jemi këtu hanë me dy porta që mund të nxjerrim në publik informacione tepër sekret dhe sekret, siç e tha drejtuesi i shërbimit. Bëni gati, dorëzoni edhe celularët, se do të jo, do t'i dorëzojmë gjithë, apo do dorëzojmë edhe pleqi paratë, se paratë i keni rrujt ti qeveri, po do dorëzojmë çfarë? Lerat punës si ditë si dalë. Celularët, pucët, çfarë doni ju? Pas mbledhjes me dyert të mbyllura, deputeti Flamur Noka ndau detaje nga raportimi i zëvendës drejtorit të Shish. U konfirmua që prej 14 muajsh hakrat jo vetëm të shtetit islamik të Iranit, por edhe rus dhe serb kanë vazhduar dhe vazhdojnë të kontrollojnë, të sulmojnë dhe të kenë kontroll të dhënat. Shqipëria po përballet që prej korrikut me sulme të vazhdueshme kibernetike nga Irani.